Po gjithsesi gjykoj se Trumpi Kamala Harrisin nuk e shoh si kandidatet fort për Trumpin. Nuk e shoh. Nuk e shoh për shumë arsye, nuk e shoh të fort për të përballur me Trumpin, gjykoj se Trumpi do shpallet presidenti 47 i Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe do shohim pas se në cilat Shina do futet bota apo do dali farja Shinave më shumë. Njëherë të vjen çudi si ka mundësi që një vend aq i madh me aq shumë milion banor kishte një përballë një debat presidencial si ai që ndodhi mes Trumpit edhe Biden. Ti thua, ore, vetëm këta të dy kanë ngelur me këto lloj retorike, besoj se ndoj që më duk më tepër fatkeqësisht më duk një debat në nivelin mesatar. Debat adoleshentësh. Adoleshentësh, më duk më tepër si debat TikToku. Më tepër. Dije më mirë shkopit golf. Okej. Por mos harrojmë edhe atentatin që u kry ndaj Donald Trumpit. U vërtetua më së miri që në Amerikë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ekziston ekstremizmi politik dhe është një ekstremizëm shumë i rrezikshëm që mund të prodhojë dhunë dhe luftë civile kudo ku mund të ndodhi. Por për fatin e tij të mirë Donald Trump i shpëtoi atij atentati dhe është ai atentat që do e kthej e ka kthyer në një hero dhe me atë atentat ai do e përdori ja gjithë kohës ai e përdori që në sekondë sekonda unë morë një pjumë për demokracinë tha po nuk është rasti i parë kush e do kokën e Trumpit literalisht kush e do kokën këtë Trumpit tash është e vështirë që unë këtu nga Tirana të parashikoj domosdoshmë kush mund ta doj kokën e Trumpit aty në Amerikë por mund të jetojë elitat që fshihen pas Biden. Në base mund t'jenë korporatat e mëdha ekonomike, mund t'jenë bankieret. Pak nga CNN-i ofi. Po shiko Lona se e kanë gjuar këtë teorinë e Iranit, po Iranit i vdiq presidenti bashkë me ministrin e jashtëm dhe për 12 orë nuk kishin infrastrukturë për t'i gjetur këta njerëz. Domethënë si mundet që Irani shkojnë në Amerikë dhe t'i bëjë atentat, domethënë nuk ka kapacitetin, gjykimin tim Irani. Që Amerika e ndihmoi të gjente. Amerika, Turqia etj., domethënë pati një kolaborim midis shumë shteteve për të gjetur trupat e pajet të presidentit Raisi dhe ish ministri i jashtëm Abdullahian. Prandaj që mund duket më tepër konsum mediatik që okay, ka një gogol dhe ai gogol është Irani dhe ai kërkon vrasje Trump. Por sa takon të sigurisë, sepse pam që shefja e sigurisë atje pra që cila le themi u